Kriza energjetike vjen për shkak të ignorancës. Ky ka qenë mesazhi që kryeministri shqiptar Edi Rama ka dhënë në samitin për ekonominë dhe energjinë i mbajtur në Turqi, duke iu referuar sektorit energjetik në Shqipëri. Rama theksoi se përmes një reforme të thellë u shmang falimentimi. A huge package of amendments. Një paketë e madhe ndryshimesh në ligjin e sektorit të energjisë, kodin civil si dhe kodin penal u miratua së bashku me një paketë të plotë të një reforme radikale për liberalizimin e tregut në sektorin e energjisë. Përpjekjet e vazhdueshme të qeverisë kanë prodhuar një transformim spektakular në vetëm 2 vjet. Tani përqindja e mbledhjes është gati në 100%, ndërsa niveli i humbjeve në sektorin e shpërndarjes në Shqipëri ka rënë në mënyrë dramatike. Për herë të parë në 25 vitet e fundit, kompania shqiptare e shpërndarjes së energjisë ka regjistruar në vitin 2015 fitime operative, duke bërë të mundur që të fillojë të investojmë në sistem. Kryeministri i shtoi gjatë fjalës së tij se gazjellësi TAP do ta vendosë Shqipërinë në qendër të politikës gjeostrategjike të BE-s. Based on the existing interconnections of lines with Greece and Montenegro. Bazuar në linjat ekzistuese të interkoneksionit me Greqinë e Maltezisë, si dhe duke pasur parasysh interkoneksionet e reja në ndërtim me Sipër, me Kosovën dhe Maqedoninë, Shqipëria po diversifikon dhe konsolidon pozicionin e saj energjetik në rajon. Për më tepër, gazjellësi TAP, i cili do të sjellë gazin Kaspit nga fushat e Azerbajxhanit në Bashkimin Evropian përmes Shqipërisë, e vë për herë të parë vendin tonë në qendër të politikës gjeostrategjike të BE-s. Përfundimi i projektit TAP, fillimi i projektit Ionjano-Adriatik, duke pasur parasysh zbulime të rëndësishme në lindjen e detit mesdhe, që mund të transformojnë Izraelin dhe Kiprën në furnizues të ri për tregun evropian të gazit, në një periudhë afatgjatë do të bëjnë që Shqipëria të ketë më shumë potencial për të luajtur një rol jetik në sektorin e energjisë në rajon. Gjatë qëndrimit në Turqi, kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim edhe me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Bashkëbiseduesit diskutuan për forcimin e marrëdhënieve ekonomike mes dy vendeve.